Ndërkohë, rezultati për zgjedhjet parlamentare deri më tani paraqitet i tillë. Nga 80% e kutive të numëruara, koalicioni Maqedonia Juaj e VMRO-DPMNE-s ka fituar 333.501 vota ose 21 ose 42%. Fronti Evropian i BDI-s që përbëhet nga Partia Demokratike Shqiptare, Aleanca për Shqiptarët, Ziadin Sela, Lëvizja Populli, Partia Demokratike Europiane, Partia Demokratike Turke Unioni Romve, Lëvizja e Turqëve të Maqedonisë për Drejtësi dhe Demokraci, Unioni Demokratik Bosnjak, ka fituar 114.218 vota ose 14%. Koalicioni nga Bloku Opozitar Shqiptar vlen që përbëhet nga Lëvizja Demokratike Alternativa, Lëvizja Besa dhe Aleanca për Shqiptarët, kanë marrë 90.228 vota ose 11%, ndërsa Koalicioni për Ardhmërinë Evropiane të udhëhequr nga LSDM ka marrë 114.218 vota ose 14%. Amajta ka 37.012 vota, ndërsa Lëvizja Znam për Maqedoninë ton 27.689 vota. Partitë dhe koalicionet e tjera që morën pjesë në zgjedhje kishin më pak se 1% të votave. Në bazë të numërimit të deritanishëm të votave, VMRO del të jetë partia e parë me 42.75%, e cila pritet të ketë 59 mandate në kuvend. E dyta pritet të jetë koalicioni Fronti Evropian me 14.42%, e cila pritet të ketë 19 ulse në kuvend. Pasaj është koalicioni Vlen me 11.38% dhe pritet të ketë 13 ulse në kuvend. LSDM deri më tani ka 14.67% dhe pritet të ketë 18 ulse në kuvend. Këto zgjedhje nxorën në pa defaktorizimin e politikës së BDI të udhëhequr nga Ali Ahmeti, pasi VMRO-ja duket që nuk do të ketë nevojë për koalicion në formimin e qeverisë, por edhe nëse do të ketë koalicion gjasat që Ali Ahmeti të jetë pjesë e qeverisë së re, duken të pakta. BDI-ja e Ali Ahmetit, e cila ka një kohë të gjatë në pushtet në Maqedoni, duke bërë aleanca nga frynera, një herë me të majtën, një herë me të djathtën, duket se këtë herë do të mbetet në opozitë. Ndërkohë nga ana tjetër, koalicioni Vlen, i cili doli fitues në të gjitha komunat me shumicë shqiptare, duket se do të jetë pjesë e koalicionit qeverisës. Bilal Kasami nga koalicioni Vlen deklaroi se nesër nisi negociatat për qeverinë e re mes VMRO-DPMNE-s dhe koalicionit Vlen.